Një projekt i Bashkimit Evropian ka marrë përsipër rivitalizimin e shoqatave të ish të përndjekurve politik, si dhe bashkimin e tyre në një të vetme, me qëllim adresimin e padrejtësive historike gjatë regjimit, ku në fokus mbetet gjetja e shtrave të pushkatuarve. Në qoftë se do të jemi të bashkuar, ne do të qëmë amanetin e të parëve tanë dhe qëmë në vënd. Në qoftë se do jemi të përqarë, ashtu si kemi qenë gati 30 vjetë, ne do të vazhdojmë dhe sa Brezionë, që ka vojtë me dhimbje, humbje në njerëzve, burgosje në njerëzve, internimin në njerëzve. Arqipeshk Vish Shkodrës, Imzot Angjëro Masafra bëri thirrje që padrejtësit e komunizmit të marrin fund, si dhe historia të rishkruhet me faktet të vërteta. Gabimet e së kaluarës së komit tonë të gjejnë nga njanë përgjigjen e duhur të drejtësisë dhe nga tjetër të ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme që në të ardhme të mos bëhen në më, dhe të përjetojmë në kokë pajtimi dhe pasheje. Të hidhe të dritë mbi ngjarjet historike të së kaluarës, të padrejtësive historike të regjimit komunist, dhe që historia të rishkruhet me objektivitet shkencor që meriton. Me rivitalizimin e shoqatës së ish të përndjekurve politik, u kërkua nga të pranishmit vënia në fokus i Muzeut të Oroshit, si dhe të ish burgut famkeq të Spaçit.